Rehabilitohet taksi rrugor në qafën e Llogaras, i cili do të lehtësohet tashmë edhe qarkullimin e automjetëve. Për të inspektuar punimet atje ka qenë ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku dhe drejtori i autoritetit rrugor shqiptar Ergys Verdo. Gjatë inspektimit, ministra Balluku u shpreh se rritja e sigurisë rrugore është parësore, për këto arsye do të rehabilitohen edhe akset të tjera problematike në vend. Këto investime bëhen në kuadër të kontratës së performancës me Bankën Botërore. Do të vazhdojmë të kryejmë punime në akse kryesore të cilat janë rrugë nacionale dhe sigurisht jo autostrada, për të rritur sigurinë rrugore. Plani i joni ardhshëm është që duke filluar nga Dukati dhe duke dalë në Palas, ne të ndërtojmë një tunel të parametrave europian për të krijuar të gjithë mundësinë e aksesit në Rivierën Jugore. Dhe së bashku me aeroportin e Vlorës, kjo zonë do marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm. Ndërsa kreu i ARSH-s Ergys Verdo bëri të ditur se shumë shpejt do të filloj faza e tretë e punimeve në kuadër të kësaj kontrate. Vjoj me fazën e tretë. Faza e tretë është punimet thella në përgjithë segmentin deri në qafë 6 të Sarandës, si dhe në përfundim me sinjalistikën horizontale vertikale dhe sigurinë rrugore. Krahas ndërhyrjes në aksin e qafës së Llogaras, ndërhyrje rehabilituese janë bërë edhe në segmentin rrugor qafthan, ku është bërë e mundur riveshja e asfaltit abrazivi peskthesave në këtë segment.